4 ditë më parë ishte konfirmuar infektuar me COVID dhe sipas këshillave të mjekëve po ndiqte terapi në shtëpi. Dielën i riu me iniciale HP kishte shkuar për disa analiza në laboratorin klinik biokimik që ndodhet në katin e 3 të qendrës spitalore Xhafer Kongoli në Elbasan. Në një moment ai është shkëputur vëmendjes së të atit që e shoqëronte dhe që gjithashtu ishte me COVID. I riu hodh pikërisht nga kjo dritare e katit të 3 të godinës. Rëzimi nga një lartësi rreth 10 metra në një tokë të butë, fatmirësisht i ka kursyer jetën 26-vjeçarit që në një moment të rënduar psikik tentoi vetvrasjen. I riu transportuar urgjentisht drejt repartit të reanimacionit të qendrës spitalore Xhafer Kongoli. Burime nga spitali i than ABC se gjendja e tij është kritike. Hedhja e pacientëve me COVID nga lartësitë e spitaleve është një fenomen shqetësues që ka shoqëruar trajtimin e të sëmurove me koronavirus. Rasti 26-vjeçarit në Elbasan është i gjashti në vendin tonë që prej fillimit të pandemisë. Në spitalet COVID në Tiranë, 5 pacientë që janë hedhur nga lartësia që nga gushti i vitit të shkuar, fatkesisht kanë ndërruar jetën.